tema javës këtë radhë do të jetë jashtë muzikës. Do flasim për sportin, besoj të lumtur që më në fund dhe përfaqësuesja e Kosovës ka zhvilluar një ndeshje në stadiumin olimpik Adem Jashari në Mitrovicë më 5 mars. Por do flasim tani se ka pasur ndjekës tifoz VIP në stadion. Dhe si kanë reaguar dhe si kanë komentuar këtë ndeshje në rrjetet e tyre sociale, ju flet bukur ky material. Zero me zero në futbol, një rezultat i tillë është e mirë. Kjo është ajo se çfarë ka ndodhur në stadiumin e Mitrovicës në ndeshjen e parë miqësore të zhvilluar nga kombëtaria e futbollit Kosovës me skuadrën e Haitit. Por jo vetëm, tifozët të cilët megjithëse çmime të larta siguruan një bilet dhe mbushën plot këtë stadium, dhe personazhet publike u inkuadruan fizikisht në këndeshje, por dhe virtualisht. Një ditë më parë, ishte presidenti i Kosovës, ajo që i priti si një nikoqire shumë e mirë dhe mjaft sportivitet. Djemtë e kombëtarës Kosovës, e ku nga ajo mikpritje mori dhe një fanel me numrin 9. Ndërsa dhe në stadiumin ajo ka qenë e pranishme, duke bërë tifo për djemtan së bashku me kryeministrin Hashim Thaçin dhe me ministrin Memlik Krasniqi. Është mirë që një ndeshje e futbollit që nis me një histori të përkrahet nga institucionet më të larta shtetërore, e ata për një moment të harrojnë karigët e politikanit e t'i bashkojnë turmës së tifozërisë. Por edhe artistët ishin aty, dhe më i flakti ishte këngëtari Blero, ku ishte disa herë i lumtur pasi kjo ndeshje mbaj në vendlinjen e tij, por edhe se luan Kosova këtë ditë quante një nga ditët më të veçanta të tij, pavarësisht rezultatit. Ndërsa një tjetër artiste siç është Elvana Gjata nuk ishte në stadiumin, por ajo mbështeste kombëtaren e Kosovës dhe në rrjetet sociale duke shkruar kështu: "Sukses e kombëtares Kosovës sot në miqësorin e saj të parë, duke e bashkangjitur këtë statusi edhe një foto ku shiheshin djemt e kombëtares para ndeshjes." Edhe një tjetër artist tashmë zyrtar politik, Genc Prelukaj, ishte shprehur kështu në faqen e tij: "Uroj që përfaqësuesja e Kosovës të fitojë kundër Haitit sot. Është e bukur që të fillojë gjithçka e mbar." Edhe reperi Noizi nuk ishte harruar të bëjë tifo për këndeshje, duke bërë një përshkrim që sipas tij do të shënonte gol një miki i tij që luan kundër Haitit, ai konkretisht kishte shkruar kështu: "Liridon Krasniqi do të shënoi golin e parë për Kosovën." Më pas, Rigelci pas përfundimit të ndeshjes me plot inkurajim shkruan: "Jo keq, bravo Kosovë, në pritje të kuqezive Shqipëri." E shumë e shumë të tjerë personazh nga bota e artit ishin sy e vesh për ndjekur këndeshje e rëndësishme. Është mbi 17,000 tifoz ishin të pranishëm në stadiumin për ndjekur këtë lojë historike. Duke uruar një rrugtim të mbar për fatësuesit të Kosovës në arenën ndërkombëtare, shpresojmë që në vitet që do të vinë të gëzohemi shumë fitoreve. Në faqet e saj me shkronjë të arta ka filluar të shkruaj. Në natën e zjarreve, më 5 mars, stadiumi Adem Jashari në Mitrovicë, le ta ndezim flak. Historia shkruhet vetëm një herë.